Ka një koment për atë që ka thënë kancelarja Angela Merkel, e cila ndan Shqipërinë nga Maqedonia, gjasë atë janë të japin negociatat Maqedonisë, por jo Shqipërisë. Vjen shumë keq për këtë deklaratë, nuk është hera parë që zyrtarët më të lartë të Europës shprehen për këtë, natyrisht është hera dytë në dinën time që kancelarja thotë këtë, por hera parë që bëhet publike. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që njësoj si me ekonominë, me papunësinë, me krizën, me tërmendin dhe me Covidin, Edi Rama ka dështuar dhe me integrimin Europian të Shqipërisë. Dhe këtë ne e dim, se jo vetëm nuk po bëhet progres me hapin negociatave, po siç po flistim pak për para, po rrezikohen edhe arritje, që deri tani i kemi gëzuar, madje i kemi marrë dhe të mirë qena, sepse thamë që janë bërë pjesë e historisë, arritjet e heqjes vizave. Pa diskutim që Edi Rama është i vetëdijshëm, që Europa nuk mund ta pranoj sjelljen arrogante, autokratike, që shkatron sundimin e ligjit, që shkon kundër kushtetutës, që përpiqet të hesht apo kap median dhe të marginalizoj opozitën politike të vendit. Dhe për këtë arsye kanë vënë 15 kushte, disa prej cilave përbëjnë para kushte për konferencën e parë ndërqeveritare. I pari dhe kryesori ka qenë reforma zgjedhore, dhe ju e mbani mend entuziazmin me cilën e përshëndetën 5 qershorin. Tani le ta themi midis njëri tjetrit, tu 5 qershorin nuk ishte ndonjë magji e madhe. Kemi pasur reforma zgjedhore që kanë qenë shumë të thella, konsensuale. Është kështu apo jo? Mi, pa, ju solli juve ndryezën politike. 5 qershori kishte pikrisht këtë efekt. Larguhet nga parlamenti. Pikrisht, kishte këtë efekt. Kishte efektin që premtonte një klim relativisht normale drejt zgjedhjeve. Kaq ishte efekti maksimal i 5 qershorit. Nxitimi, obsesioni, frika, ankthi nga zgjedhjet e shtyn Edi Ramën të vinte shkelmin një marrëveshje të nënshkruar me praninë dhe insistimin e faktorëve kryesor strategjik të Shqipërisë, siç është Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë moment, siç e kam thënë, ka qenë plotësisht e vetëdijshëm që po i bënte një dëm Shqipërisë. Dhe dëmi është ky. Dëmi është që Shqipëria vazhdon e pret, e pret, e pret, e do të pres derisa të largohet Edi Rama, që të fillojë të përfitojë dhe ajo siç përfiton Malizi, siç do të përfitojë Maqedonia, siç përfiton Serbia, qindra milion euro për të bërë subvencione për fermerë. Ne ju do ta përdorni këtë fakt në fushat. Faktin që ne nuk po na hapim. Ka pikë rëndësie çfarë përdorin fushat, sepse njerëzit kanë rëndësi të kuptojnë që avancimi në rrugën e integrimit evropian përkthehet në mirëqenie, që me momentin që nisin negociatat, të hapen të tjera çeçe, mundësi, fjala bie përmenda për subvencionet për fermerët. Sot edhe Malizi, edhe Serbia kanë akses në fonde për të ndihmuar fermerët e tyre. Shqipëria nuk ka akses. Vetë nuk i financon. A ka punuar Partia Demokratike një farë mënyre, jo në mënyrën mbase drejt për drejt, por ta nxjerrë vërtet fytyrën e Shqipërisë siç thotë qeveria. Më fal, po a ka nevojë? Sepse sipas qeverisë kjo në një farë mënyre e ka penguar edhe çështën e negociatave për shkak se individ caktuar apo grupe politike caktuara janë ata që ju dëgjojnë ju apo i ka etiketuar dhe si zëdhënësi tuaj nëpër qeverinë, nëpër kancelarinë. Ka një paradoks në këtë që thotë. Ka një paradoks në këtë që thotë Rama. Sa nga një ran thotë po eci mirë, po çdo prononcim i Ramës është po eci mirë, ka hapur sa shishe shampanjë që i kemi hapur negociatat. Dhe nga ana tjetër sa herë që thyen hundët për para realitetit evropian, që nuk pranon, se në Europë nuk shkohet me hile. Unë këtë e di. Edhe si ministri i jashtëm, edhe si njëri që ka jetuar në Europë. Unë e di se si shkohet në Europë. Kam jetuar me styre, kam punuar me ta. Se hyra sot në Europë është më e vështirë nga shqiptarët. Me hile nuk hyet. Me hile nuk hyet, me gënjeshtra nuk hyet. Ti mund kapësh, mund kapësh konjunkturë, mund kapësh. Jo, jo, jo. Jo, hyet vetëm me konjunkturë. Hyet vetëm me plotësim të kriterëve. Jo, s'është vërtet. Absolutisht. Historia e Europiane, ju e dini me që keni qenë ministri jashtëm, në 80-ën të gjithë komisioni u shpreh kundër ndarësimit të Greqisë, u bë bash Valeri Giskard d'Estaing me për vendet e bashkim po, flasim për vendet e Ballkanit, Bullgaria dhe Rumania. Po. Për ishin vetëm komunistë. Hyn sepse ishin pjesë, duhet hynin dhe hyn pak më vonë nga vala e parë. Domethënë, flasim për Bashkimin Evropian hyet me konjunkturë dhe sot kushtet për tyre janë më të vështira apo jo? Po flasim për skepticizmin e Unionit është po ashtu më i madh. Po flasim për vendet e Europës lindore, po flasim për vendet e Ballkanit. Kush më mirë se ne e di që janë kushte më të vështira se të Bullgarisë apo Rumanisë, po janë kushte. Kush i plotson hyn, kush nuk i plotson nuk hyn. Ka që thjesht është. Kështu ka qenë, kështu ka qenë me vizat. Ka një merak. Ja ta mbaroj vetëm. Po. Sepse nuk i dash përgjigje. Jo.
kur i plotësuam kushtet, na hoqën vizat. Jo, po nëse ju merrni 10 minuta për një përgjigje, ne nuk kemi kohë për pyetjet pasardhëse. Po jo, nëse unë përgjigje me një fjalë, nuk keni pyetjet pasardhëse, a keni punuar ju realisht? Po pra, mora vesh pyetje pas, por kam kohë përgjigje. Ashtu siç akuzonit ju Ramën kur ishte në opozitë, se kishte punuar duke çuar emaile, duke sajuar histori, në mënyrë që ju të çfarë mendoni. Dëgjoni, do ta merrni përgjigjen shumë shkurt. 2 minuta. Që në Europë hyet me kritere, po plotësohen kriteret e merr atë që kërkon, kjo është e faktuar. Kur ne plotësojmë kriteret, na hoqen vizat. Na hoqen vizat. Ne rrinim me javë para ambasadave për të marrë vizat. Sot u them pa viza, pse? Sepse u plotësuan gjitha kriteret. Kur nuk plotësohen kriteret, atëherë nuk e merr. Përkundazi Shqipërisë janë shtuar kriteret. Pse janë shtuar kriteret për opozitës? Jo. Sepse qeveria jo vetëm që s'ka bërë detyrat, po ka shtuar zullumin. Dhe për çdo zullum ata kanë shtuar kushte. Do të bashkë i lutem kaloj kohën. Ka thjesht të lutem pyetjen. Tani, të thuash. Jo, sona pyetje. Të thuash që Europa dëgjon Partia Demokratike të Lulzim Bashën, që un kontrolloj Parlamentin Evropian. Parlamentin Gjerman është një merit pak më e madh se ajo që meritoj. Jo, ato kontrollojnë nga PPE-ja që i ku pjesë së cilës jeni. A mund të flasim për çështje kombëtare ju lutem brenda? Pra, është fare që jo, më shkuar nga 3. Ju i pyetjet, lutem konkret. Kërkoj të më dëgjoj se un nuk mund të flasim për kushte. Dëgjoj zoti Bashë. Sepse për arsye që shqiptarët i dinë. Shqiptarët nuk e dinë kuptimin sintetik të fjalës. Zoti Basha, me këtë do ta udhëzosh një betejë politike për zgjidhjen e 25 prillit. Shqiptarët nuk e dinë në kuptimin sintetik të fjalës. Ta mbaroj të lutem. Jo, ju lutem. Por e din kuptimin. Kemi qenë shumë tolerant me ju, kemi thënë vetëm një gjë të thjeshtë. Ne kemi shpalosur të gjitha qendrimet. Po ta mbaroj, do keni kohë për gjithë gjërat. Jo, nuk kam kohë. Seriozisht. Në një vend që rritet papunësia, ku emigracioni është 12 herë më i lartë se sa në Serbi. Zoti Basha, si fitoni ju zgjedhjet dhe me kë fitoni për t'i korrigjuar këtë situatë ku jemi? Patjetër, patjetër. Sepse Edi Rama më lejon t'ju pyes. Po, ka sot qeverimi nuk mund të. Edhe dy fjali fatosin të pastaj. Jo, që mos bëhet bim bim shumë vërtet. E mbylla. Nëse ndodh kjo, do të thotë që në Shqipëri demokracia, konkurrueshmëria, liria medias, funksionimi i institucioneve po shkojnë më keq. Dhe kjo është arsyeja pse na shtyhet e na shtyhet integrimi, që kjo të ndryshojë. Që dera e Europës të na hapet, duhet një qeveri, do vim tek pyetja juaj. Duhet një qeveri. Pa mëlen ta bëj pyetjen se s'mund. Ta mbaroj këtë dhe pastaj pyetjen tuaj, që të vër interesin e njerëzve të parin, dhe të qeverisë mos jetë aty e prekupuar dhe me ankth vetëm për të mbajtur pushtetin. Pushtet të cilin vetëm e ka përdorur për të na larguar nga Europa, për ta zhytur vendin në krizë, për të shpunsuar qindra shqiptar dhe për të arritur emigracionin rekord edhe në një rajon ku emigracioni është problematik.